gazetari i RTV-s, Rama nxjerr bllof deputetin e PS-s. Kryeministri Edi Rama është pyetur në lidhje me platformën e RTV-s dhe njerëzit që punojnë aty. Duke ju referuar gazetarit, i cili realizon intervistat, Rama ka thënë se ai është vullnetar që vjen nga radhët e freshë dhe që paguhet nga fondet e Partisë Socialiste. Ai është një vullnetar i freshit që punon si gazetar e paguajmë nga fondet e Partisë Socialiste, ka thënë Rama në emisionin Zonë e Lirë. Ndërkohë, pak ditë më parë, deputeti i PS-s Fidel Ylli u shpreh se gazetari i RTV-s punon vullnetarisht dhe nuk paguhet.